Papi, jam burrito? Akoma jo. Mami, në shpitetin e ri do të ketë fëmi të tjerë? Sigurisht. Shumë? Po, shumë. Më shumë se 100 apo më pak se 100? Po nuk e di më, Jara. Papi? Po? Jam burrito? Jo. Po në mërsita. Ja ku më burrito? E, tatë... Qetëso zemër, ne mbërritëm. Kurma, kurma, edhe se ku të bjeri galaksie tërma asteroid, nuk të të shpërngullim i nas një vend tjetër. Unë po shkoj të luaj to pas grëci. Por mos u djersit. Ua ti tregoj aktësit e mia fëmijëve të këti qyteti. Kauabenga! Jara, niset shpejt si një vetë tim? Kalonim kundërshtar me një goditje të shpejt, e pabesuesh me sotërin, kjo vajzë duket që ka lindur për këtë punë. Meriton të luaj në një ekip të madhë, është magjia e vërtet. Nëse po flet për aftësitë mia, po i zoçk, është magjia e vërtet. Mos ta dëgjoj të më zërasësh për sëri zoçk. Më fal, zoçk. Tani ta rregulloj unë ty. Ah. Lend, lëre fare, më i zoçk. Po ku janë ata? Hej, çfarë vendi i pabar, më pëlqen. Është tre hajone fshit. Ah, shumë brava. O shef, o bravo o shef, pritë të ndihmoj o shef. A do të pushosh se më thivori shef? Ja vëlla i yt. Aha, e po ju lumt, vëllezër dhe hajdut. Ju të dysa po më keni vjedhur topin tim. Po, por e bën për të shpëtuar. O, oh, kjo po që shenë nga histori. Nëse do të kishin kapur duke luajtur topa zhytësi, do të ishe në telashe. Shpar, nuk është pas ndaluar të luash topa zhytësi. Ndërsa, në këtë qytet, po, shumë kohë më parë nga viti kaluar, fëmijët luajnë topa zhytësi gjitha dej. Në rrugë, në autobus, madje edhe në pishina. Pastaj një fëmijë që po luante puf, u zhduk dhe pa pritur pastaj një tjetër dhe pastaj një tjetër prap. Kush e di se ku kanë përfunduar që atëherë? Ky qytet nuk është më i njëjti. Brenda kufive të këtij qyteti ndalohet repërtësisht loja topa zhytësi. Çdo që kapet duke shkelur këtë ligj do të dëbohet. O ju atëherë si a dilni? Po kjo hapësirë? E thjesht, do të luajmë gjithmonë fshorazi. Sigurisht, dhe pas do fitore, ne kthehemi këtu sepse ne jemi klubi më fantastik të gjitha kohërave, Luanët Magjik. It's for him real absurd. Kush e di se kush janë këta Luanët Magjik? Jemi ne, është emri i skuadrës tonë. Por topa zhytësi luhet 3 kundra 3. Por në fakt ashtu është, por vetëm praktikisht më kon ende një pjesëtar. Ja ku jam. Emri im është Jara. Por ti je një prit pak. Le të mendoj një moment. Por shef, ajo është një vajzë. Gjupak, ajo është me shkata të ordjallë. Si të duo, shef? Jara, të nominojmë se antarët e tretë skuadrës. Dhe së në mëgjes, do të marrësh pjesë në seancën e parë servitor. Më mirë, më mirë, asë sa ka prova. Më thuaj pak, përse erdhën pikërisht këtu për të servitur? Sepse këtu nuk vjen asë njëri. Ky është veti ku janë zhdukur të gjithë fëmijët. Këtu? Qetësohu, u dhe lenë si vim për ditë. Po pra. Lëre të gjithë statuje dhe gjithë shka do të shkoj vaj fare. Ki besim. Topa zhytësi! Jamo kampioni noi, ne qako, jamo veroci noi, sol ka papa, da strajto, jamo per vincere. Agissima, gara scala, les fenomeno, in movimento, non si arrende mai, capitano, vuol dire ole, goditje e trepis! Jo! Dim! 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 Nuk e di! Wow! Oh, qëfar dhimbje? Po qëfar ndodhi?
Pa themun, jemi shtukur dhe faji është i gjithë i yti. Faji nuk është i saj, por i këtyre drejt statuës. Papa, qa bane la, o palaco, dhile më shuf këtu e la, o sa më ka vra. Por ju qenë keni të gjallë. Sjam kuj, keqo kjam, kori kore, mohi, in kam, o zara, sorun koro, mohi, kuando bajko gjokera, kristu stadis prodera, sjeti dipi pasero, la vittore në taskara. Jam më e super mitiko, mohi, mohi, ura, infalibile. Sjam kuj, qjallin jam, per gjokare, konoj ti fjam, i pura, i zorare, paskua. A i është ishull i pashkve? A ka ndi të tjerë? Jema, ishull i pashkve vendimi ti ku ka lindur loja topa zhytësi. Prisni, ndaloni të gjithë, dhe ju pëlqente të luani topa zhytësi? Shoku, ne jemi kampion të vërtet. Të vërtet. Ojo! Jeni në rrezik, jeni më të vërtet në rrezik. Ojo! Shikoni, kanë ardhur dhe tre të tjerë. Fantastike! Tani janë bashkë me më ipët. Le të shkojmë një herë që t'u japim një mirë se ardhje të denjë. Është një familje në insulin e pashkëve i që përës i nemesit. Êshtë një lojtar? Më keq, është më keqi. Më i pabesi, është shkurt, më i keq të i keqa. Nemesis, organizo një sfitë veçantë kundër ekipit të të mërshën muaja. Në fakt, ajo është i poshtër dhe vërtet shumë i leqarë. E pra ka të veçantë? Sepse nëse mu transformohesh në një statuj guri, është eventi më i rëndësishëm për banorët e insulit. Një, tek ne luet 3 kundra 3. Ty, tek në goditet për radhë dhe duhet goditu ku nështajnë për tajlin në njuar. 3, nuk lejot të godasësh fytyrën ose gjoksin. 4, kush eliminon të gjithë ku nështajrët fiton. 5, ne përdorin topin e 6. Qëpar është? A? Hej, Melvo, tregoja topin e 6 këti e la. Ja, ky është topi i shesht. Ej? Ashtë e thjesht e la? Ne nuk jemi mësuar. Si do t'ja bëjmë? Epo, si pas meje, them që do t'a spullojmë në ndeshin e statujave të gurit. Është nëmisis, në majat e ti. Lojeni! Qetësoni, madhëri! Topa zhytësi! Keshë njestrën e një urithit dhe të një ngordalaqi! Shko, tuono! Topa zhytësi! Jara! O, nërgojmi i mela! Po dalejnë të dreqit, po luani hapa të lapa. Nuk mund të fshiem për gjithmo në një ishull të tjil, kërkojeni!
Jemi të sigurt, është fusha e vjetër për topa zhytësi. Edhe nëse së dini, këtu a kriju kë sport. A u brave? Po, pak, por mund t'ja dal. Që kur është bërë stadiumi larmishëm i Nemesis, këtu nuk vjen më njeri, nuk do të na zbulojnë tani. Nuk e besoj, nëse do të prekin ishullin herët avo do t'la gjenjë. O? Qfar forse vrastare? Ka e drejt, a i Nemesis mund t'na gjenjë me ala? Paranër, qëta fëmija kanë dal të mundin më ajat? Atëherë, më lërë ti numroj. 7 plus 1 bashk me 1. Ua, as 1! As 1? Po talesh, as 1? Ojo, do të gojmë i guër. Nuk do të mund të abesoj. Nuk do të kthejemi një në shëpi. Lens, mund do të qetësohesh. Kujtohu se ne jemi luarët magjik. Dhe nuk do të dorëzohemi kur. E drejt, Mike. Sepse kur loja bëhet e fort, të fort i fillojnë të luajnë. E, madje kam dëgjuar një herë. Me që do të jemi të detyruar të luajmë këtë sfidë të mërshme, do të ishte mirë sikur të filloni dha më shpejt stërvit. Hej, Titimpi, na guazo topin tënd të shesh. Por, me të vërtet, ju? Të lutem. Mos u shqetëso, Lenci, provuaj për sëri. Atëherë, jemi të gjithë dakord? Me kash mjafton e la? Duhet të përmirësohemi nëse duam të fitojmë sfidën. Jo, ju nuk do të luani, si ndeshje. Më falni, çfarë kuptimi? Do t'i sfidojmë ne muajet në vendin tuaj. Ha? Nuk do t'ja dilni ta mësoni topin e shesh në kohë, para ndeshjes, o djema. Dhe pastaj jemi lodhur me këtë histori si gjithmonë. Nemesis përdor ndeshjet e statujave të gurit për t'i treguar fuqitë e tij të vërteta popullit ton. S'keni çabani tjetër ala? Do të luftojmë për lirinë tuaj dhe për atë të fëmijëve të tjerë që kanë ardhur para jush. Gjithashtu, ne do t'i japim fund arrogancës dhe supozimit, do t'i kthejmë shpresën popullit ton dhe mbi të gjitha do të shpëtojmë të gjithë botën. Dua të bëj një pyetje. Mendoni të jeni kaq të aftë për të mundur muajat? Ne! Po patjetër, si jo! Tani mjaft zotëri, jemi lodhur vërtet shumë. Jeni të lodhur, 100 pompa për çdo fëmijë që jam bathi. Mungojnë akoma 299. Por çfarë? Ndalo aty, Nemesis. Po si fleta shuar la, po ti shikem rregulla, a? Qetsou, është thjesht një taktik. Jemi këtu për t'ju propozuar një sfidë. Na mjafton ajo që do të kemi kundër miqve tuaj. Po pra, kur të na thoni se ku jam fshehur? Doni ta bëni atë ndeshje, do ta bëni. Por do të jemi ne që do luajmë në vendin e tyre. Ju? E pse duhet të pranoj? Sepse nëse fitoni do t'ju dorëzojmë 3 kalamojt. Por nëse humbisë, ama duhet i linit lirë e la, bashkë me kalamoj që janë këthy në gurën sfidat e tjera. Are mretë, si dojlim? Në regull, pranoj. Pranoj! Nuk mund të besoj, mos val me ndoni që... Nuk arri as të them dot, me ndoni që të fitoni ju. Êshtë shumë e qartë. Tuono, të lutem. A mund të kujtosh miqve tanë të dashur rezultatet e ndeshjeve të luajtura kundër tyre? 999 fitore për muajat dhe 0 për muajipët. Do të shihemi në ndeshje. Po luani për lirin tonë dhe nuk keni asë shpresë për të fituar, është absurde! Nuk është absurde, është të keshë guxim. Po çfarë po thua? Po, nuk kam fituar asnjëherë kundër muajave, por tani po sakrifikojmë për lirin tonë. Ne nuk doja dalim të mbajmë në dorë topin e shesht, ndërsa ta kam me siguri një shansë fitoreje. Por si atëherë, na e thuj herë e lasë si mundena? Po, nëse ju trajnojmë ne. Nuk e di, duhet t'i mësojmë të gjitha taktikat tona dhe mbi të gjitha lojin tonë në skuadër. Dhe unë jam e bindur se ti mund t'ja dalësh, e di që ti je i aftë. Se jo,
Do t'i transformojmë Moaria në skuadrën më të fortë që është parë ndonjëherë në këtë ishu. Po, do të jemi një skuadër shumë e fortë. Hip hip, Moip! Gati? Na tregoni. Topa, vytësi! Banzai! Po! Nuk le, nuk isha gati e la. Por ti e ke me mua? Kjo është loja juaj e skuadër. Të pasosh topin është thelbësore për të gjithë. Pasoni topin. Godisni. Godisni gjithmonë, kështu fitohet. Ka thësi, duhet për të shmangur topin e shesht. Menbo, godita. Oh, me të vërtet unë? Ti, nësë duhet të lutam. Nëse është njëri i sakt, qohu në këmë është gjithë. A jeni gati për të luajtur? Unë di të bëjmë vetëm hile. Ashtu të lumt, kështu më pëlqeni. Një shall me forca Moip dhe një bluzë të shëmtuar me fytyrën e Melvos. Ja, zotëri, ka pa mat një tjetër. Kontrollojeni. E më falni për është i pastër. Ti je kokra e dodomit. Një stampim me forca Moipët. As një nuk duhet të mbështes Moipët. Morët vesh, është e ndaluar. Tani ik dhe kujtoja të tjerve. Kujtoja që të gjithve. A isha mjaftuar shëm i qartë. Vetëm një natë largë është nga ndeshja më e rëndësishme e jetës tonë. Ju mësuam se çfarë është loja në skuadër, si të jeni më të shkaftët, sekretet tona. Me siguri keni dhënë maksimumin, por nuk duhet ju a them, por duhet të ndjeni brenda jush. Nesër do t'ju dridhen këmbët, madje do të keni frikë se nuk do t'ja dirni. Shikoni, pasoni topin, kini besim tek miqtë tuaj. Kjo do të thotë jesh një skuadër e vërtet. Është topa zhvitës i miq, kjo është e gjitha. Atëre, çfarë doni të bëni ju? Të fitojmë! Moaria! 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 Hã? Hã? Popullin të ruar të ishullit të pashkve, a jeni gati që të gjithë për të përjetuar sfidën më të madhe të historisë, së lojës më të mirë të pashyci? Gjithmon Moaja tanë miti kanë sfiduar një skuadër fëmijësh njerëzor, dhe që të gjithë ne e dim se si kanë përfunduar ata. Rofshin Moaja! Askush nuk mund t'ju mposht. Askush nuk mund t'ju mposht. Ura pa! Ata e fëmijë të këthyrë në burë. Në mesit i malkuar. Edhe një herë tjetër këtë mbrëmje në ndeshin e statujave prej guri do të na sfidojnë dy skuadra të ishullit të pashkve. Është koha që të hynë lojtarët. I keni dashuruar, i keni parë të mposhtin, çdo kundërshtar të mundshëm. Janë mitikët, legjendarët, të pamëshirshmit. Moaja! E tani skuadra e sfiduesve kundër Moajave kanë humbur 999 herë, por patën guximin.
për të luajtur sërish. Zonja dhe zotërin, moj pët. Dhe tani, ata do të vënë në linjë lirinë e tyre ose transformimin e tyre në statuja. Maj, Jara dhe Lenci. Është duke filluar! Është duke filluar! Është duke filluar! Ta pasionuarit e të bashkësit njërë mbrëma nga i preferuar juaj Zoti Bilbili. Dhe ka për të filluar ndeshja më madhështore e historisë të këtij sporti, Moajat kundër Moipëve. Shikim të këndshëm dhe të bashkësit. Është e pabesueshme, ekipi duket sikur po fluturon ndjema. Por si ja dole? E shpjegoj në fond. Tani është rëndë të anjime. Provo të kalosh tani. Rimbo, tre këndësh. Tre këndësh. Po çfar dreshi? Emre kullueshme. Lojtarja sapo bëri një lëvizje trekëndore shumë të shpejtë. Skuadra tjetër është në dizavantazh dhe goditi. Në këtë pikë shumë e dukshme që një prej lojtarëve u skualifikua përfundimisht në këndeshje dhe kjo pikë do të quhet për Moipët. Bashkëpunim në ekip. Po çfar dreshi është kjo? Po me duratrokitje. Ball! Ndoshta nuk e keni të qartë, por humbja nuk ekziston në fjalorin tim. Por zotri, më parë nuk luanim kështu, është një kurs. Jemi ne ata të mashtrimeve, moj gocë. Kush është ekipi më hileqar këtu? Ne! Kush janë më të dhunshmit? Ne! Do të mbetet një i vetëm dhe nuk do t'jetë një mojip. Po! Lojari fillon të dashur shikues, tani si do të reagojnë Moajat pas eliminimit të parë? Topa! Gjyci! Vetëm këtë nuk do paquaj fatun. Miq të nderuar, kjo ndeshje nuk ndalon se manituri. Topi i shesh që ka goditur Melvo na tregon simbolin e Moipëve. Dhe kështu që pika nuk është e vlefshme. Melvo qëndron në fush. Aja! Për patë të ishte pësuam keq. Jepi një forca djemën. Duono, e po tani mjaft. Me kaq. Ju lum, kështu. Jeni të mrekullueshëm. Jo të tjerë të lakonin. Dërguni, të eliminuar. Të eliminuar. Të eliminuar. Të Tani do t'ja tregoj qefin atyre miku im. Është radha e kacikës, gjarpërueshja Moajave, merr një vrap shumë të gjatë dhe drejtohet drejt timpit. Është një dy luftim femëror, por vërtet shumë e bukur. Dhe lëshon koditin e saj që rrotullohet. Topi i shesh ka një ritëm që godet topin drejt timpit. Por Prizni nuk ka përfunduar ende, sepse rezultatet nuk kanë dalë të plota dhe topi i shesh devijohet të dashur miq. Kacika mundot të largohet, por nuk ka del dot. Goditet edhe ajo dhe nuk mund ta besojë, është eliminimi dyfisht. Bani kujdes miq të mi. Vetëm dy lojtarë kanë mbetur për fitoren më të madhe, Jamo dhe Tuono. Ta tregoj unë ty. Nuk dua ta shoh. Jepini! Forca djema, çfarë po bëni? Ma braj, duani. Bari u kapi kështu. Kujdes, Mariano. Jemi ne, jemi ne. O, sa keq, u dëmtua i shkreti. Mund të shpallim fituesit. Jo, rregullat e topazhgjuesit thonë se kur një lojtar dëmtohet, mund të zëvendësohet. Hë? Si? Kur? Që nga e vërtet? E kush mund të jetë lojtar i ri? Do të hyj unë. Jara! Moaja! Moaja! Por, a je sigur? Kam një plan. Pra, Jara, je gati? Do të kam lindur gati. Topa Zhyci! Ke marë fond!
goti tje finale! Por çfar po bën ajo? Po, jara, vazhdo kështu! Po, e pa par! Po, po, ja! Jara! Nuk është e mundur, nuk është fare e mundur, jo! Kjo ndeshje ka shënuar fundin tim! Kemi fituar tema! Nuk mund ta besoj dot, 999 me 1, jemi të papar! Shikoni! Ura! Uli lirë! Au, çfarë është duke ndodhur tani? Jemi të lirë, ma në fund, jemi të lirë, faleminderit të gjithë me tema! Po, ma në fund, ma të kemi sëre! Sëre! Po, mund të kemë derin që shërgoj dorë lojtares më të forë dhe më të fuqishme të topa zhytësi që unë kam njohë ndo një herë? Tema, e janë të bërë fotot të gjithë bashkë. Dhe një, dhe dy, dhe tre. Kampionët! Tema, çfarë aventure, kam akuma të dridhura. Doni ta dini se ku kanë përfunduar heronjt tan? E po, Mike, Jara dhe Lenzi u kthyen në shtëpi bashkë me fëmijët e tjerë që u liruan. Por gjëja më e pabesueshme është se Moipet pas finales mitike u ekzaltuan kaq shumë saqë fituan 999 ndeshje konstante kundër Moajave të mëdhenj. Kampionët, kampionët! A, dhe pastaj Bretkosa e keni para bum bam kërcente kudo, por mos u shqetësoni njerëz. Gjithsesi, është shumë mirë dhe ju përshëndet nga pushimet para se të kthehet në punë me Nemesis. Apo Nemesis. Hey, më kishit harruar mua? Nuk doni ta dini se ku kam përfunduar unë tani? Epo, me që topa zhytësi më pëlqen me të vërtet shumë, mo i pët më ka lejuar që të qëndroj akoma në këto vende gjithashtu. Këtë e quaj zemërgjërsi. Fara kikirika, letra uno, letra bijozi! Fara kikirika, letra uno, letra bijozi! Hej, ti, të dhash për kikirika, jo për letra bijozi! O, qa turpi!